65% e sëmundjeve të njeriut originojnë nga kafshat. Pra, via pare frontit e ndalimit të sëmundjeve për të kaluar nga kafshat e njeriu është mjeku veterinar. Njeriu përfundon dhe mjeku human kur nuk a bërë detyrën mirë apo ka çeduar mjekësia veterinare. Vulosja e një mishit me brucelos, pra, hedhja për konsum publik, të i mishit me brucelos, të i mishit me plasi, të i mishit me tuberkulos, do thot që me një viç që, apo një qinj që është 10 kg, 15 kg, apo një viç që është 150 kg mish, ti mund të kontaminosh një popullat tërë, një lagje të madhe të Tiranës. Përse e rëndësishëm është roli i veterinarit, por ndërkohë, një kontenir mish i pavlerësuar mirë në dogan dhe ajo vula që vendoset ajo copa e letrës, që s'ka ndjeshmëri fare ajo copa e letrës, kur e vendoset vula. Ka ikur pesha pra veterinarit, se çfarë të ndodhte, dogana aty nuk e merret njëri me veterinarin. Fajnja vendos doganierit këtu tek na. Pra veterineri nuk e shohin si halkën e rëndësishme. Më kupton? Qartë. Këtë jemi dhe ne duke shpjeguar. Patjetër. Veterinerin, ne pavarësisht se e takojmë 3 herë në ditë, ne nuk e dimë që e takojmë 3 herë në ditë. Përveç kësaj, sepse po shoh fotografi që kemi pas, po flasim për veterinerin që kujdeset për kafshët edhe për gjelesat të cilat vinë edhe në tryezën tonë, por kemi për fermën. Por ndërkohë kemi edhe veterinerin që kujdeset edhe për kafshët shtëpiake dhe duket që shqiptarët janë bërë edhe më dashamirës, shumë shqiptarë edhe kanë adoptuar kafsh nga rruga. A shtuar kjo kërkesa dëshira për të bërë veterinerë dhe për të kujdesur për këto kafshë, për kafshët shtëpiake dhe jo për kafshët e fermës? Unë thash mbas ka një lloj diferencimi. 2006-s ka pasur një rritje të kuotave të fakultetit edhe fatmirësisht janë që këto kuota gati plotësohen çdo vit. Pra 100 kuota që ka fakulteti i mjekësisë veterinare plotësohen çdo vit. Kjo është gjë e mirë në këtë aspekt. A ndoshta ti duhet të shtoj më shumë pse jo? Në fakt trendi drejt veterinarisë nuk është se jo të gjithë kanë nuk është se mjekësia humane ku ka dyndje. Apo deg tjera të inxhinierisë, cilat ka dyndje dhe ka mosplotësim kuotave. Fakti, mjekësia veterinare po thuaj se kuotat plotësohen edhe nuk se ka pretendime për më shumë. Ndaj edhe nuk kemi pasur një rritje të tyre. Po, është shumë e vërtet. Mjeku veterinar përveç se sigurisë ushqimore ka dhe pjesën e shëndetit kafshë. Po dhe këtë e krye në dobi të shëndetit njeriu. Ato kafshë shoqërimit bashkjetojnë në një ambient me ne. Pra, flasim për atë që quhet një botë një shëndet. Po, kthehet në familjar të. Absolutisht, po. Ideja e shëndetit tyre normalisht në radhë parë kalon në shëndet për ne. Sepse kafshët, siç e thash pak më parë, rreth 65% e sëmundjeve të njeriut origjinojnë nga kafshët. Kështu që një kafshë shëndetshme në familje, në shtëpi, do të thotë që edhe anëtarët e tjerë të familjes janë shëndetshëm në këtë rast. Po shërbimet e luksit, për shembull, kemi dëgjuar që edhe kafshët tashmë dhe duke qenë se është ky lloj bashkëveprimi që i duan si pjesëtar familje, edhe tashmë veterinerët edhe ofrojnë prak shërbime pak më të luksë nëse mund ta quajë të tillë. Kujdesen pak më shumë. Nuk është detyrë primare e mjekut veterinar, por ata e kryejnë sepse duhet ta plotësojmë atë rrogën në fund. Jo, di pse e them këtë, sepse shtuar si një lloj për një lloj biznesi është për veterinerët, sepse tashmë të largohen. Që kafshë shoqërimi janë bërë anëtar të familjes. Po, vini në të vërtetë, domethënë në qytet, flas në kryeqytet. Nuk po dalin nga kryeqyteti se sigurisht aty pastaj ndryshon e gjithë marrëdhënia dhe me thënë të vërtetën aty ndryshon dhe gjithë marrëdhënia se një pak 60 deri në 80.000 lekë në shtet ka tjetër peshë sot në një qytet më të vogël se sa në kryeqytetin tonë. Në qytet një veterinar i cili përpiqet të hap një ambient të tin. Vuan vërtet kaq shumë për të ardhur? Nëse do flasim për Tiranën, a kemi ne veterinerë që mbulon zonat caktuar për që ka shpërndarje, siç mund flasin tek mjekësia humane? Atëherë flasim për dy struktura veterinare, flasim për atë shtetërore, flasim edhe për atë private. Private flas. Struktura shtetërore kryesisht pothuajse në çdo njësi administrative, pra ish komuna, ka në një përfaqësues zyrtar të vetin, pra nga një veterinar, ndërsa sektori privat në fakt mungesa dhe kryesisht pjesa dërmuese edhe një pjesë e mirë atyre që emigrojnë janë ata që nuk se gjejnë hapësirat për të adoptuar apo për të, si thon, për të zhvilluar brenda territorit tonë. Dhe realisht sektori privat ka një lloj mangësie në ofrimin e shërbimeve në teren, pra hapja e klinikave, krijimi mundësive. Pra mund të kishte më shumë. Mund të kishte më shumë. Shqipëria ka nevojë për më shumë veterinarë se kaq, për të mbuluar edhe një pjesë të mirë shërbimeve shtetërore, po për të pasur brenda për të pasur një lloj konkurrences, duke pasur shumë ka dhe një konkurrencë në aspektin e cilësisë. Duke qenë në limitet e nevojave për të plotësuar, atëherë pothuajse të gjithë veterinerët që shprehin dëshirën për të filluar një punë, qoftë në shtet, qoftë privat, pothuajse i afrohen dhe i arrin asaj.
e tham, emigracioni ka pikpyetje të tjera sepse janë nevojat ekonomike të cilat nuk i përshtaten realitetit apo të vërtetës. Të jetosh në Tiranë me dy rroga, po marrim një çift të rinj veterinar, të marrë nga 600.000 lek, është pamundur pothuajse. Pra, sepse në radhë parë do paguash rënë, detyrimet e tjera dhe pastaj pjesa tjetër, por mos harrojmë që veterinaria, pra mjekësia veterinare apo profesionisti i veterinarisë, është një profesion i cili do duhet kualifikohet gati çdo muaj. Pra, nuk është thënë se ai u diplomua, mbaroi shkollën, edhe këtu ai e mbylli kualifikimin e vet, absolutisht. Çdo ditë, absolutisht. Çdo ditë mjekësia, e sidomos mjekësia veterinare, hethën treg barna të reja, hethën treg metoda të reja, kemi zbulime dhe studime të fundit të smundjeve të ndryshme, çka do të thotë që mjeku veterinar duhet të jetë i updateuar. Dhe pikërisht çfarë kërkojnë këta veterinarë? Ka një lloj kërkese, një lloj politike që kërkojnë që shteti ta krijojë për ta në mënyrë që ti motivoj për qëndruar dhe të punuar në këtë profesion? Absolutisht. Undo sugjeroja që pozicioni i mjekut veterinar klasifikohet tek profesionet e vështira. Pra, përveç pagës, mund të kemi edhe pjesën e honorareve shtesë, sepse nuk ka orar e përmenda edhe në rastin e shtetit. Nëse ne kemi shpërthim dhe një zonoze, apo kemi problematik në një rajon të caktuar, e veterineri nuk shef orarin, thot 8:05 edhe unë s'po dal më. Ai është pothuajse 24 orë në shërbim. Po ashtu edhe mjeku veterinar privat. Dhe në fakt, mbulimi i orëve jashtë orarit punës, mbulimi i dietave për sa i përket vështirësisë profesionit. Po jap një rast konkret. Puna e veterinerit konsiston drejtpërdrejt me smundjen. Dhe probabiliteti që një veterinar të kontaminohet me një nga smundjet që përpiqet ta luftojë është shumë i lartë. Ka ndodhur? Po, ka ndodhur dhe ka raste pothuajse. Çka do të thotë që ne hym tek vështirësitë e profesionit. Pra sot mjeku veterinar në Shqipëri, ndryshe në rajon, në fakt nuk ka një mbi pagesë, pra një honorar ekstra për sa i përket vështirësisë profesionit. E kuptoj. Ose dhe orëve të